lua dhe kam e qenë shumë keq. Jam duke folur po për çështjen e shëndetësisë. Prandaj ne konsiderojmë që kërkesat tona duhet të plotësohen, duhet të aprovohen. Nuk besojmë që është vështirë, për shkak se kemi bërë vetë hulumtimet dhe kalkulimet me numra thjesht, besojmë që mungon vullneti politik. Ne nuk arrim edhe më tej ta kuptojmë pse mungon vullneti politik prej pas luftës. Pra ne kemi pasur një hapësirë prej 4 viteve që nuk ka pasur specializime dhe tash jemi në një pikë ku themi që pse janë hapur 1000 vende. Normal që janë hapur për shkak se kemi pasur shumë mjek të diplomuar të cilët janë duke pritur. Dhe nëse shtojmë se janë diku mbi 500 mjek që kanë ikur në këto 4-5 vitet e fundit, atëherë kjo tregon se sa shumë mjek ne kemi. Dhe siç e pam rrodhën në kronikën tuaj, një mjek Kosovës i kushton rreth 100.000 euro pra për ta përfunduar, Gjermanisë i kushton shumë më tepër, rreth 400 apo 500.000 euro për ta përfunduar pra një mjek në shkollimin e tij të plot, që i vjen se Gjermania është duke marrë rreth 30 milion euro donacion prej neve. Kjo është absolutisht është absurde se çka po ndodh në vendin tonë, se si është duke u menaxhuar me trurin, le të themi ashtu, me që është bërë trend kjo. Prandaj ne kërkojmë që të kemi një takim me zotri Latifi, ne besojmë që ai do t'i kupton kërkesat tona, besoj që ai e din mjaft mirë problemin, jemi takuar shumë prej nesh disa herë me të nëpër konferenca të ndryshme vendore dhe ndërkombëtare, por që nuk ka qenë tim diskutimi kjo. Ne kërkojmë që të takohemi me të, prandaj edhe kemi organizuar edhe një protestë nesër, t'i paraqesim edhe një herë para ministrisë dhe para qeverisë kërkesat tona me shpresën që do të realizohen. E qartë, po zotri Musliu, nesër do të mbani këtë protestë, por a lidhet pasi që e përmendët që dhe shumë mjek janë larguar nga Kosova, diku rreth mbi 130 mjek, mendoni që kjo protestë të vlen edhe për këtë, apo vetëm për ato 4 pikat, ato 4 kërkesa tuaja që i përmendët, edhe në këtë rast, nëse mund na tregoni, sepse tha që dëshironi të takoni edhe me ministrin e ri të shëndetësisë Latifi, a keni kontaktuar atë dhe a mendoni se do të jetë ai takim në një të ardhme të afër? A do tjetë takimin të ardhme në afër, nuk e dim, a kemi dërguar kërkesën tonë për takim, po, kemi dërguar, thashe dhe në fillim, ne kemi kërkuar, pra fillimisht i kemi dërguar gjitha shkresat, në gjitha njësite mëndshme administrative, le të themi, dhe duke parë që nuk po marrim përgjigje, atëherë kemi ardhur deri tek organizimi i marshit dhe protestave. Pra ne kemi përcjellur të gjitha rrugët e mundshme për shkak se ne besojmë që kjo është një proces që duhet të zgjidhet sipas gjitha rrugëve. Ne nuk duam që të kemi protesta radikale ose diçka të ngjashme, por duam që të takohemi, të ulemi në tavolinë dhe të diskutojmë. Por jo vetëm që të themi që jemi ulur dhe të themi që na kanë pritur, por në fakt të kemi diçka konkrete në zgjidhjen e këtij problemi. Sa i përket ikjes së mjekëve, definitivisht mungesa e konkursit të specializimeve për çdo vit, që është ndodhur në secilin vend të mirëfillt në botë, edhe në vendet e rajonit, mungesa e financimit, qoftë pagesave, qoftë orëve të kujdestarive, për shkak se nuk e di ndonjë njësi, çfarë do të qoftë ajo, që ndonjë